Është një nga emrat më të spikatur të futbollit shkodran dhe më gjërë që edhe pse ka 15 vite që jeton me familjen e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lidhjet e tij me qytetin e lindjes nuk e ka humbur asnjëherë. Bëhet fjalë për Luan Vukatanën, fituesin e 5 trofeve me Vllaznin, 2 kampionate dhe 3 kupa Republika, titullar në ekipin kombëtar, fitues disa herë anketës si sportisti më i mirë i vitit, si dhe në më të mirët e shekullit. I ardhur këtë ditë me pushime në Shkodër, emocionet dhe nostalgjinë që ka për qytetin, Vllaznin dhe tifozët Indan me TV1 Channel. Vllaznia është, më thanë, idhulli jem, tifozëria është idhulli jem qytetit. Edhe unë i uroj sukses ekipit të Vllaznisë, si ai vit që kaloi, mos përsëritet më. Vetëm me dëshirën dhe me njerëz që shërbejnë fanelës. Duke folur për Vllaznin, ai mendon se administrimi nga bashkia është një absurditet, duke kërkuar patjetër bashkëpunimin me biznesin. Mua ajo që është më kryesore është financa. Edhe largimi nga privat, nga bashkia, nga shteti. E në 2017, të thru shkuj që ekipi është, vënë bashkia, është paradoks. Muaj më parë, përmes një lidhje direkte me Skype me emisionin Sport Show në TV1 Channel, krahas të tjerave pati bërë publik një hatërmbajtje ndaj FSHF-s në lidhje me një harres në listën e dekorimeve. Për atë periudhë që unë bëna atë shkrim e fjallë, më dukë si, më thanë, si prezikotim në e mejët, me thanë, edhe kështu që për nej, të është jashtë një hares, është një hares. Jam energjeqëm që e kam haru këtë dhe nuk, s'kam ma interesim për karton. Në vim, Vukatana flet edhe për shëndetin e ti, ku si gjdihet në opinionin sportiv dhe më gjërë, kohët e fundit, a i ka kaluar një problem të rëndë, por që tashmë është në përmirësim e sipër. Falenderoj zotit me fjalë që jam ma mirë, normal, jam me vazhdoj të jem patrona shkodronë që i përnësuhim në spital, vazhdoj, por jam ma mirë dhe falenderoj gjithë tifozat e Shkodrës për interesimin, për kurajën, për moralin që i kanë dhënë Luanit dhe familjes Luanit. Largimi i tij nga Shkodra drejt Amerikës e mbush atë me shumë emocion, sepse këtu ka kujtimat më të bukura të karrierës së tij sportive.